Programi reformave të presidentit Macron përballet me një moment vendimtar, teksa sindikatat franceze zhvillojnë një grevë masive një ditore dhe protestojnë kundër planeve të tij për të rritur moshën e daljes në pension. Një projekt ligjëri që pritet të shkojë për votim në parlament do të rrisë moshën zyrtare, ku qytetarët mund të mos punojnë më nga 62 në 64 vjeç. Greva ka çuar në paralizë të transportit hekurudhor. Shumë shkolla dhe shërbime të tjera janë mbyllur. Në aeroportin e Orly në Paris, 1 në 5 fluturime janë anuluar, ndërsa në metron e kryeqytetit vetëm 2 linja pa drejtues po funksionojnë normalisht. Është shumë e vështirë. Treni u anulua dhe më duhet ta merrja patjetër pasi kisha punë që duhet t'i kryeja sot. Protesta masive me 10 mijëra pjesëmarrës janë organizuar në Paris dhe qytete të tjera ku policia do të jetë gjithë në gatishmëri për të parandaluar dhunën e të infiltruarve ultra të majt. Sipas propozimit të prezantuar më herët gjatë muajit nga kryeministre Elizabeth Borne, nga 2027, qytetarët do duhet të punojnë 43 vite për të kualifikuar për pension të plot, nga 42 që është tani. E vlerësuar nga qeveria si një masë jetësore për të mbrojtur sistemin e pensioneve, reforma është thellësisht jo popullore mes publikut, me 68% që janë shprehur kundër. Nuk jemi dakord pasi kjo reformë është e padrejtë, sepse prek punojnësit që e kanë filluar punën herët dhe që do të detyrohen të kontribuojnë më gjatë. Të gjitha sindikatat përfshirë të ashtu quajturat reformiste, të cilat qeveria kishte shpresuar t'i kishte në anën e vet, e kanë dënuar masën, ashtu si edhe opozitarët e kaut të majt dhe të së djathtës ekstreme në asamblen kombëtare.